Estás no que dia dá este fundo, dá para ti já tia, para ti este. Estás a assistir aqui no jogo, cá em Teresima, cá aqui, para te viajar de Vénet. Que hoje, por um momento, eu tinha leitado em Secondar B, interessa aí-me que estou, onde eu mandei ver para Secondar B, que hoje, no que dia este fundo, dá para do que atende. Clube nga Belgica, nga Croacia, Carusia, que hoje, ku tjetë më mirë aty do shkoj. Po vetë emri Skënderbeu do gjithmonë i madh në futbollin shqiptar, kështu që besoj që edhe këtë vit do ketë zgjidhje, do ketë lojtarë shumë të mirë që do ta përfaqësojnë shumë mirë qytetin e Korçës, edhe besoj që me ardhet e reja besoj që klubi përsëri do luftoj për kreun e tabelës. Mu është më rëndësi që ku ti aty të los, e kupton? Që të kemë vazhdimësi, siç e kisha këtu në Korçë, të kemë edhe diku tjetër. Kështu që nuk është më rëndësi shumë kampionati se ku do ikë, thjesht më rëndësi është aty ku do lodhi. Dhe thjesht me një kampionat më të fortë, kështu që do ja lëm kohë se ku Në do ikë. Afrikë, po, se diçka fshet. Po, nuk fshi asgjë, thjesht kemi disa kontakte në Austri, Kroaci edhe në Rusi, kështu që me kalimin e kohës do dalin edhe emrat e ekipeve. Kalu dy vitet mrekullueshme këtu në ekipin e Korçës dhe kam shumë respekt për këtë ekip. Kështu që do vija përsëri bisedoja me klubin. Nuk do largohesha kështu, vetëm pa përshëndetje me ekipin e kështu. Kështu që besoj që do vija përsëri këtu, bisedoja me klubin edhe pastaj do largohesha nëse. Po, nuk e di deri ku kanë shku largimet, nuk e di saksi se sa lojtarë janë largu deri tashi. Po, besoj që me trenerin që deri pa kohë që kisha edhe bashkëlektar dhe organizatorë, besoj që doja arrim që të bëjmë një ekip shumë të fortë. Edhe besoj që si thuaç edhe më herët do jemi shumë kompetitiv edhe do jemi në mëjet e tabelës në kampionatin shqiptar. Gjithmonë ka edhe zëvendësime. Iku Latifi, iku Berisha, përsëri ka iku Saliu, përsëri ka lojtar të tjerë. Gjithmonë ekipi i bën me mendime ato largime që kanë, kështu që besoj që edhe kësaj radhe do ketë afrime shumë cilësore.